është publikuar raporti policor për javën e kaluar me raste që karakterizuan gjendjen e përgjithshme në Gjilan. Nga statistikat e dala sipas policisë së Kosovës për rajonin e Gjilanit, javën që e lan pas, Gjilani ka qenë në gjendje thuajse të ngjashme me një javë më parë dhe në përgjithësi ka ndodhur 51 incidente. 26 persona janë arrestuar dhe kanë ndodhur 12 aksidente trafiku. Nga këto aksidente, vetëm 2 prej tyre kanë rezultuar me lëndime në njerëz, 10 me dëme materiale dhe asnjë me fatalitet. Sa i përket rasteve në komunikacion, janë shqiptuar 660 etiketa gjobitse për vozisit që në ndonjë mënyrë kanë shkelur rregullat e komunikacionit e që janë në kundërshtim me ligjin. Sa i përket trafikut rrugor, policia njofton se nga dje 15 nëntori 2016 deri më 15 mars 2017 ka filluar sezoni dimror. Dhe për këtë arsye, njësitjet e trafikut rajonal nga policia e Kosovës porositin të gjithë vozisit të pajisen me përgatitje të teknike për vozitje gjatë stinës së dimrit. Kur jemi te trafiku, nëse më lejoni në pika të shkurtra, do të isha ndalur që tu njoftoj se që nga dje me 15-tin, do të thonë 11-tin 2016-ën deri me 15-tin 3-tin 2017-ën vazhdon të jetë sezoni dimror. Dhe për këtë arsye, njësitjet e trafikut rajonal nga policia e Kosovës i porositin të gjithë vozitësit që t'jen të kujdesshëm dhe në makinat e tyre, në mjetet e tyre, gjithherë kur i frekventojnë rrugët, të kenë edhe përgatitje teknike për kushtet dimrore. Këtu para së gjithash mendohet që pneumatikët, do më thonë, të kenë gumat, cilat janë të përshtatshme për kushtet dimrore, të kenë zinxhirët dhe mjetet e tjera të cilat i parashet ligji mbi trafikun rrugor. Ndër raset më të veçanta që e karakterizuan javën që e lan pas, u veçuan dy raset e identifikuara dje, ai që u cilësua si kontraband me mallra, konkretisht barna mjekësore, dhe rasti tjetër i cilësuan nga policia si posedim i paautorizuar i narkotikëve dhe substancave psikotrope analoge, ku të dyshuarit i janë gjetur dy paketime me sasi të substancës narkotike dhe pas intervistimit në shtëpinë e tij janë gjetur edhe 49 paketime të tjera, që kanë peshuar 50.03 gram të sasisë narkotike. Dje është raportuar një rast, do më të 15.11.2016, diku në orët e pas drekës, rreth 17.30, dhe rasti është cilësuar si kontraband me mallra. Njësitjet e policisë Kosovës nga trafiku rajonal në punë e sipër, në punë rutinë, kanë dalur një veturë me tabela serbe, drejtuar nga vozici shqiptar shtetas i Serbisë, banus në komunën e Bojanovcit, dhe gjatë kontrollit në veturën e tij është gjetur një sasi e konsiderueshme barnave, diku rreth 8 paketa, për të cilat vozici nuk ka qenë në gjendje të ofrojë dokumentacion valid. Është lajmëruar prokurori i shtetit, i cili ka dalë dhe ka asistuar në vendin e ngjarjes, po ashtu edhe njësitjet mobile të doganës së Kosovës kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe kanë filluar ta procedojnë dhe të mirën me rastin. E kemi një rast tjetër po djeh të raportuar dhe rasti është cilësuar si posedimi pa autorizuar i narkotikëve dhe substancave psikotrope apo analoge nga neni 275 kodit penal të Kosovës. Rasti është raportuar këtu në Gjilan ku njësitet e policisë së Kosovës nga shtabit qëndror, njësitet antidrogë, në hetime si për të një rasti e kanë lokalizuar të dyshimtin shqiptar shtetasi Kosovës në afërsi të Hidromoravës këtu në Gjilanë. Gjatë kontrollit të ai janë gjetur dy paketime të cilat dyshohet se ka pasur një sasi të dyshuar të substancës narkotike. Ai është marrë, do të thonë, nga policia e Kosovës, është arrestuar fillimisht dhe gjatë intervistës me ta janë gjetur dëshmi të qëndrushme se ai i posedon edhe një sasi të tjetër të kësaj substance dhe kur është shkuar në shtëpinë e tij janë gjetur edhe 49 paketime të tjera. Sa i përket planit operativ të zhvilluar tash e disa javë nga policia rajonale e Gjilanit, njësitet e trafikut, në mjetet e komunikacionit, kryesisht në automjetet e transportit privat e publik, të mallrave dhe udhëtimeve, një numër i madh i automjeteve qarkullojnë në rrugë pa qenë të përgatitura teknikisht. Ky plan ende po vazhdon të aprovohet.